Mallra në vlerë prej 370 milion eurove janë importuar gjatë vitit 2022 nga shteti serb në Kosovë. Mirë po krahasuar me vitet e tjera, gjatë vitit që lan pas, importi nga ky shtet shënoi rënje. Kështu së paku ka thënë drejtori i përgjithshëm i doganës Agron Lugaliu, cili ka treguar se prania produkteve serbe në tregun kosovar gjatë 2022-s ka qenë dyfish më i ulët se gjatë viteve 2017-2018. Sot po flasim për mbi 5 miliard import, në vitin 2018 kemi folur për 3 miliard import. Tash, përqindja se sa kanë zonë hapsirë në tregun e Kosovës produktet sërbe në vitin 2018, me përqindjen sërb, është dyfish. Unë është dikun, atër kanë qenë 12% në 2018, ose në 2017, sërb jenë 5-6%. Lugaliu ka treguar si gjatë vitit të kaluar, dogana ka mbledhur 1 miliard 531 milion euro, ndërsa janë importuar mallra në vlerë 5.6 miliard euro dhe janë eksportuar mallra në vlerë 869 milion. Sa i përket importit gjatë këtij vitit kemi pasur 5.6 milion import të mallrave dhe 869 milion eksport apo 22% më shumë si sa viti para prak që ka qenë 712 milion, si dhe importi krahasohet me vitin para prak që ka qenë 4.64 milion. Drejtori i përgjithshëm i doganës ka bërë të ditur se Turqia është vendin nga i cili Kosova ka importuar më së shumti mallra. Turqia është dukshëm vendi që importojë më së shumti. Kjo ka ndiku pak për shkak të rënies së numrit të automjeteve që vijnë kryesisht nga Gjermania, i dim ka ndiku çmimet në nivel global të automjeteve edhe oferta e kufizume. Lugaliu tutje tha se gjatë viti 2022 kanë luftuar edhe ekonominë jo formale. Dere në